Qun Sokoli shtakut. Qun Sokoli ishte shembulli më i mirë në krahinën e shtakut, që dha jetën për besën e Zotit. Ai u rrit në një familje patriotike me vlera burrnore dhe fistikrie, ku besa Zotit ishte më e vlefshme se çdo gjë mbi këtë tokë. Qun Sokoli ishte ushtari mbretit dhe me grada ushtarake. Hasan Beg Bushati kishte prangosur 3 djem nga Shoshi në burgun e Hyçimetit. Për trimin Qun Sokoli ishte rënë të shikonte 3 dugaxhinas në ato qelite erta. Një ditë prej ditësh, djali i shtakut Qun Sokoli u jep besën e Zotit 3 djemve nga Shoshi, që unë do të thej burgun dhe do t'ju liroj. Për trimin Qun Sokoli, gradat e shtetit nuk kishin vlerë para besës së Zotit. Ky trim i shtakut e dinte shumë mirë se çfarë do ta priste, pasi të thyente burgun për 3 trimat e Shoshit. Këta trimat e dugaxhinit i dhan besën e Zotit njëri tjetrit, se sido që të shkojnë punët, nuk do t'ja kthejmë shpinën njëri tjetrit. Me ndihmën e Qun Sokolit, babun Celje Zevdelia se bashku me Mark Milanin, pa aguar dita, thyen burgun dhe varatisen. Zevdelia, kur po kërcente nga qatia, theu korrizin. Këta Sokola i priste litari i Hyçimetit, por këta trima deshten ma shumë besën e Zotit se jetën e tyre. Sjellja Qun Sokolit e trishtoi mbretin, duke mos pas më shirë fare në ndëshkimin e Qun Sokolit. Trimi i besës së Zotit Qun Sokoli u ekzekutu dhe u zhduk pa varr dhe pa nishan nga Hyçimeti. Vdekja Qun Sokolit ishte një humbje madhe për familjen, por Qun Sokoli la një emër të mirë, duke ndëruar shtepin, o gjakun, shllakun e tan dugaxhinin.